po të nëtojmë gjithë një ma shumë me promovu dhe një program që të ashtuot drejt malit, që e ka edhe skimin, por edhe hiking mm. në natyrë, është duke u masovizu gjithë një ma shumë dhe përpunojmë shumë me këtë shkollat e Kosovës që gjatë sezonit të skimit, ti dërgojmë fmit në për rezortit skimit që ta mësojnë këtë sport, por në të një të nko që të ketë eci dhe aktivitet në natyrë në mënyrë të regullët. Gjithashtu me programin tonë, Kosova shteti gjudës, aty nuk ka vetëm infrastrukturë fizike, po komponent shumë rëndësishme, ku po punohet intenzivisht, pe dritonit me linës e gjithë të tjertë, është me përhap gjudon në përshkolla. Bile me synimin një ditë gjudon me bo si, do më thënë, land obligative të shkollave tonë. Pra ndaj, Kosova shteti gjudës, Lëmë të obligative në përshkollu gjith, a gjithë do. Jo të gjithë gjith do të bëhen gjudis në edhim këtë, por talenta do të identifikojnë po, për të një kohë për mes gjudës, që limi është... A eshte, ka të një shtët tjetër? Me imbajt, po ka, ka. Në? Me imbajt aktiv, me mësu vetë mërojtjen, me mësu shumë gjana tjera që janë shkaftësi, transishme, jetësore për përfmitë. Ndërsa bashkimi këtë këtëne, këtë tash edhe me shahun dhe me basketbolin 3x3, e ka pikrish këtë synim, që shtes garave sportive me shkollave, se edhe kjo është komponent e programit, gara nivell të shkollës, të komunës, të rajonit dhe nivell të republikës, nacionale. Por me gjithat e edhe këtu, janë ata ma të aftit që janë pjesë e këtë garave. Dhe zakonisht është një 5% e atyune që janë pjesë e klubëve sportive të shkollave. Qa të bëjmë e pjesën tjetër? Pra në targeti ju në është që t'i përshim të gjithë fmit. Në sistemin para universitarë, Kosova ka rrë 330.000 në dëzëns, para fërësish kështu është numri, dhe në duham që të gjithë këta 330.000 të bëjnë aktivitet fizik dhe sportiv regullisht. Disa këta ma talentës... Sidomos gjudo. Sidomos gjudo, si dhe me gjudo po eqim shumë mirë në për, për shkolla po i trajnojmë instruktorët, arsimtarët, që mënyrë ata pasaj me pënu me, me fëmi. Sa so, e mi të gjudo, kur do të përfundoj Centra Nacionali Gjudos në Pej? Centra Nacionali Gjudos, zgjerimi kompleksit atje në Pej, tashme është në procedur të vlerësimit të ofertave, mm -hmm. dhe më është, është në bylla fati i aplikimit, jam pranu disa uh, oferta, dhe në momentin që përzedhet operatori fitusë, filon për puna e ndërtimit të qenëve sënë. Sa nësionale. ka fat ndërtimi? Kjo përcaktohet kërësisht në planin dinamik, kur operatori e mërë punë. Programi gjudos është 5 vjeqarë, në tashmë jemi në vitin e dytë të këti programi, dhe përveç qenëres nacionale të gjudos, po punohet në ndërtimin e dojove, salave të gjudos, në 7 qendrat kërësore të Kosovës, paralelisht programit në shkolla dhe aktiviteteve tjera, një nga këto aktivitetet që është financu nga programi, ka qenë dhe kampionati uh, kampionati Europian i Gjudos, European Championships Open, që unë bajt në vjetor, në, në Prishtin, në palatin e Rinis, pra ishte hera par, kur një gare këti nivelli u organizu në vendin tonë. Promovimi shtetit për mes Gjudos, për një të një kohë nko si sport, që do të kultivoj aktivitetin fizik në përshkolla tonë. A kanë një njështë? A si shdo është, zotë i sadikë? Pani. Vërë të vërë. Ju përdo një pytje që s'ko oh, përgjën ashtë atë saktet pasakt, ku më që jenë pak e rondë. Uh, Përshot që jena të idhonë 140.000 euro për federat badmintonit, 130.000 për kajaking, 100.000 për uh, bowling. A si shdo në në tjetër, s'po kena stadion të futbolit. Uh, A si shkon strategi ma e mirë me qenë të fokusum në disa sporte ku kemi edhe edhe historik, edhe pregaditje, edhe njerë që mujnë me nëzirë dhe që për këtu. Se në kaja me gjithë respektin, në kayaking kënë se si sport, nuk di edhe ku kanë me nëzirë dhe që Gjudo kemi nëzirë sukses, sepse e kemi pas një, një treneri cili e ka buat punë, cili e ka pas gjithashtu një treneri cili e ka buat punë. Hmm. Futbol kemi një histori mesatarisht të mirë, Uh, po bad të badminton nuk di kush kam ju shtru. Mm. E nuk janë shumë një në 40.000 euro, po me një shtetë si milion banor, një pik 5, tash me një bugjet ka zvugëll, i pash po një 500.000 euro në sportit cilat teknikisht, pra për e thome me gjithë respektin da njerëzve dhe trive që dojnë bowling, mos është pak e gabushme si, si, si qasje. Mm. Por ga ditë nuk... Përgatit nuk...